edhe pse tash do t'i zvoglojmë pak, për shkak do më thonë që janë 2 xhuma, po 2 do të falemi. Tema është dashuria për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dashuria për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam rrjedh nga dashuria e Allahut dhe ajo është obligimi ynë, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i dashur i tij dhe transmetuesi i Kuranit, që është udhëzim i të njerëzimit. Prandaj kush e do Allahun xhaleshanu e do dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, si dhe atë me të cilën ai erdhi dhe e pason sunetin e tij, pra respekton dhe praktikon. Allahu xhaleshanu besimtarët i ka nderuar duke u dërguar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, siç thuhet në ajetin 164 të surës Al Imran, ku thot Allahu xhaleshanu bismillah lekad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasula wa ila akhiri sadaqallahu al-azim. Është e vërtetë se Allahu dha dhurat të madhe besimtarëve, kur ndërta nga mesi i tyre dërgoi të dërguar, që atyre t'u lexoj shpallën e tij, t'i pastroj ata, t'u mësoj Kuranin dhe shariatin, edhe pse më parë ata ishin krejtësisht të humbur. Kjo është një mendim e madhe për ne vëllezër, të nderuar, se jemi pjesëtar të ummetit të pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam dhe shkojmë rrugës së qartë të Islamit, dhe që ai sallallahu alaihi wasallam të ndërmjetësoj për në ditën e gjykimit. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për neve është më i dashur se vetvetja e jonë. Forca dhe sinqeriteti i besimit janë të kushtizuara me dashurinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç thuhet në hadithin ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, e transmeton Buharia pra, asnjë nga ju nuk do të jetë besimtar i vërtet, përderisa mos të jem unë më i dashur tek ai se fëmijët e tij, prindërit e tij dhe të gjithë njerëzit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka thënë, kush i ka 3 cilësi, do ta shijojë ëmbëlsinë e besimit imanit. E para, nëse Allahu xhaleshanu dhe pejgamberi janë më të dashur tek ai se çdo gjë tjetër. E dyta, ta do ndikën vetëm në emër të Allahut, pa interes. Dhe e treta, ta urrej mosbesimin ashtu sikur e urrejnë hedhjen e tij në zjarr. Le ta pyesim vetëm vëllazër, aftu e kemi këto 3 cilësi të përmendura në hadith, dhe ai kemi ëmbëlsinë e imanit dhe të islamit, apo jemi duke përjetuar si pjesë të ditës sonë, apo mjet të cilin me shkatësi e përdorim nga frika dhe për të fshehur pas tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush bën salavat mbi mua, Allahu xhaleshanu do të bjerë 10 herë salavat mbi të. E transmeton Muslimi. Pra shpaku 10 herë në ditë, apo 10 herë në mëngjes, 10 herë në marrëmje, lypet me ra salavat mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe dërgojmë sa më shumë salavat mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, sepse për çdo salavat tonin, Allahu do të dërgojë 10 fish salavat mbi ne. Dhe kjo është një bekim i madh dhe mbrojtje për besimtarët e vërtet. Dashuria për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është parasitur me respektin e tij, duke i dërguar salavate, duke pasur sunetin e tij dhe duke ndihmuar besimin e tij. Me një fjalë të duam atë dhe ta pasojmë atë, ashtu siç e kanë dashur dhe e kanë pasur shokët e tij fisnik dhe brezat më të mirë të muslimanëve pas tyre. Vëllezër xhamat, le të jemi pasues të vërtet të sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të bëjmë gara me punë të mira. I lutem Allahu xhaleshanu të na forcojë në rrugën e Islamit, që të mos na sprovojë me dhunën e sublimtarëve të dhunshëm dhe me atë që nuk mund të durojnë, që të na bëjë për atyre që duan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe pasojnë sunetin e tij, që fëmijët tanë t'i bëjë kënaqësi të syve, shpirtit dhe zemrave tona. Lutim Allahun xhaleshanu të jeti mëshirshëm në ditën e gjykimit dhe të na bëjë një vend në xhenet, në shoqërinë e pejgamberit të sinqert, dëshmorë dhe njerëz të mirë. Vllazën, veç duhet të përkthej një hadis ku e transmeton Enesi djali Malikut, ku thotë se erdhi një njeri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: O Muhammed, i tha, kur do të jetë dita e fundit? I tha Muhamedi alayhis salam përgjithësta, çka ke përgatitur për ditën e fundit? Çka ke përgatitur, po pyet, pas e po det kur të marr fundit, domethënë çka ke përgatitur? Ai thot, s'kam përgatitur, thot, as shumë namaz, as shumë thot sadaka, shumë vazhdime, por thot i gjë e kam. E dua thot Allahun dhe pejgamberin. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot, ti ke me kanë me atë që e don. Pra nëse e don sinqerisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë ke me kanë me tan. Por ai që e don vllazën pejgamberin, ai nuk e lën sunetin. Ai që e don pejgamberin, ai spriton me krye sunetin e pejgamberit. Ai praktikon sunetin e pejgamberit, jo vetëm me fjalë, po me vepra. Për atë vllazën, Allahu xhaleshanu thot në surën Al Imran thot, thuaj nëse e doni Allahun, atëherë e ani pas meje, si Allahu t'ju do ju, fal mëkatet tuaja,
se Allahu është që falë shumë, më shiron shumë. Dhe në ajetin tjetër sura Muhammed thot, o ju besimtar, respektoni Allahun dhe respektoni të dërguarin e tij, e mos çoni kot veprat tuaja, mos i qartni veprat e tuaja. Dhe thot pejgamberi është më i ndjeshëm apo më i rëndësishëm ndaj besimtarëve se ata ndaj vetes të tyre. Pra këto janë fjalë Kuranit. Allahu Gjeleshan Kuran thot, në surë Al-Ahzab, ajeti 33 thot, se Muhamedi a.s. lyhet me më i rëndësishëm se familja se gjithçka. Dhe përfundoj me fjalët e sura An-Nisa, në sura nr. 4, ajeti pra 65, faqja në gjuhën tonë 123 kur thot, Fela wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Për Zotin tënd, jo, ata nuk janë besimtar, të asaj që të zbriti ty, as të asaj para te, derisa të mos zgjedhin ty për të gjykuar në atë konflikte mes tyre. Çfarë do problemi që ka pra muslimani lypet me lyp si ka kryer Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Çka thot Kurani? Si ka kryer Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Ne kemi për çdo gjë sunetet. Edhe si hajt, edhe si pihet, edhe si fjehet, edhe si folit, edhe si delet prej shtëpisë, edhe si jetë në shtëpi, edhe si jetë në xhami. Tonë janë sunetet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që na kanë mësuar printan, por për fatkeq që pa nish me harrua. E lutim Allahun xhaleshanu të na ndihmojë që me vërtet këto ditë që muajit Rabiul Awwal, sa më shumë të lexojmë, ta njoftojmë Muhamedin alayhis salam dhe ta praktikojmë sunetin e tij. Allahu na ndihmoft neve dhe këtë ummeti prej mashikut Maghrib inshallah. La inasal kalam wa blaga nizam kalamullah malik al-aziz al-alam